këta persona që nuk janë përzgjedhur, në mënyrë të tillë brenda 24 orësh, kur e shikojnë që s'janë përzgjedhur, ti do shikosh ngjyrat e vërteta të karakterit të tyre. Nga rreth 8-9 veta që futen në coaching me Elida në fillim, janë vetëm 3 ose 4 prej tyre që unë dua të vazhdoj punën. Ke llojin e njerëzve që menjëherë tërhiqen një parkoj, mund të jetë momenti që duan to jump off the ship. Ka dhe grupin tjetër, që në moment që janë larguar, bëhen persona të cilët janë shumë negativistë në kompani. Po ndiqni podcastin Miqësisht Elida. Përshëndetje miq. Sot do flas për një efekt që është shumë i dukshëm tek ajo që ne quaj çelësi produktivitetit në klapa, efekti i dërrasës pas koke. Çfarë ndodh? Në një periudhë kohe, nga 1 deri në 10 muaj, punohet me të gjithë personat e stafit lartë për të kaluar vizionin dhe objektivat konkret strategjik të pronarit, CEO-s, administratorit tek stafi lartë. Në këto 10 muaj, puna që bëhet është njihen së pari cilat janë aftësitë, cilat janë vlerat, cilat janë interesat afatgjata afatshkurtër të këtyre personave që janë në stafin e lartë dhe mundohemi të bëjmë përputhshmërinë e ADN-së së biznesit, pra çfarë kërkon drejtuesi, dhe ADN-së personale dhe profesionale të stafit lartë. Kjo është pika kur shpesh herë unë shikoj efektin mbi personat të kësaj drasës. Çdo të drasa, në moment që ti ke njohur kush je, çfarë aftësish ke, çfarë vlerash ke, po dhe sa përputhen këto me interesat e tua afatshkurt, pra afatgjat, ti fillon të kuptosh shumë mirë çfarë pritet nga ty dhe sa duhet të ndryshosh ose jo, të përmirësohesh ose jo, për të arritur në këtë përputhshmëri me çfarë kërkohet nga ty. Sa përputhen me njëra tjetrën. Në shumicën e rasteve, për shkak se vetë drejtuesi, administratorit, CEO, pronarët, kushdo që ka këtë lidhjen e drejtë për drejtë të hierarkisë me stafin e lartë, kushdo prej tyre për mua ka një instinkt vrastari në zgjedhjen e njerëzve. Pra ata kanë ditë çfarë kanë zgjedhur. Ka një arsye pse i kanë zgjedhur, nuk ka, është shumë rrallë. Unë them një 90% nga një 100% që është që ata të mos kenë goditur në shenjë kur kanë marrë apo kanë piketuar dikë për stafin e tyre të lartë. Në shumicën e rasteve ata qellojnë në kokë. Ka raste ku nuk qellojnë, por këto janë raste shumë të rralla, mendoj unë, varet më shumë nga një CEO apo administrator që është në punën e tij të parë, që punon për vete, dhe mund ta ketë rrëmbyer emocioni, një mirënjohje, mund të ketë hyrë nepotizmi, familja e tij ka dashur, ka thënë ok, po nis gjën tënde, merr gruan time, merr motrën time, merr. Po këta janë vetëm 10%. Pjesa tjetër janë të shkëlqyer në gjetjen e njerëzve, në piketimin e talenteve me të cilët ata duan të punojnë. Dhe kjo është një nga këshillat që unë jap gjithmonë burimeve njerëzore. I them, shiko, nëse një rekomandim të vjen nga CEO, merre shumë në konsiderat. Mund mos të duket në fillim që është personi i duhur, mund të mos duket që në fillim që ky person është në përputhje me gjithë ato procedura, procese, politika që burimet njerëzore ka ndërtuar, por ki parasysh që shefi e di shumë mirë këtë gjë. Le të themi, jemi në rastin kur këta persona kanë marrë vesh që çfarë kërkohet nga ata, cilat janë planet afatgjata të biznesit, themi 10 vjeçare dhe më lart, 10 deri në 30 vjeçare, kjo është mënyra si punojmë, në këtë gjë ndërtojmë, dhe kyçi është sa dhe si punohet prej secilit çdo ditë për të arritur këtë planin 10 vjeçar. Këtu bëhet diferenca. Ajo që unë vërej shpeshherë, të gjithë janë gati që në planin profesional ta përqafojnë programin coaching me Elida. Sikur vetëm po të futesh online ti do kuptosh që kush e ka marrë ka hecur shumë. Nuk ka pasur raste që dikush të dështoj duke investuar në veten e vet. Dhe kur të investime bën kompania për ty, ka më mirë. Por ku vjen problemi që ndjen dhimbjen e dërrasës pas koke? Vjen në momentin kur ti kupton që në atë garën e madhe që futen të gjithë për të bërë stafi i drejt për drejt, krahu i djathtë, i majt, i CEO-s, është që në fund të 10 muajve, unë filloj të shikoj cilët janë ata persona që duan të dinë. Nëse ti je në program sepse të kanë sjell, shpeshherë nuk je pyetur a do të zhvillohesh, a do të ecësh. Nuk je pyetur, po është me definicion, me përkufizim fakti që je në atë pozicion, ti jepet ky privilegj. Është privilegj të marrin të paguajnë për ty, që ti të bësh versionin më i mirë i vetes. Qoftë në anën personale, për familjen tënde, për veten tënde, qoftë në anën profesionale. Nga ana tjetër, kur vjen momenti që ti ke njohur veten, ke njohur, siç thash, vlerat,
Zakonisht njerëzit nuk merren me vlerat e tyre. Ke njohur aftësitë, shpesh ne nuk merrem me aftësitë tona. Dhe ke njohur dhe ke diskutuar dhe për interesat e tua, afat shkurtër, afat gjatë. Kur ke këtë ADN të karrierës tënde e ke në dorë, ti kur ulesh dhe flet për ecurinë tënde në një karrierë, në biznes, në punë, ti di shumë mirë çfarë kërkohet dhe çfarë do t'i japësh. Nganjëherë ajo që kërkohet është do ta quaja me analogjinë një këpucë një numër më të madh, dhe ti në një këpucë me numër më të vogël. Dhe ty të kërkohet kalosh në një këpucë me numër më të madh. Sigurisht që do të jetë e vështirë, sigurisht që duke ecur dhe duke dashur të kapësh ritmin me të tjerët të vraposh, këpuca nganjëherë del nga këmba. Dhimbja është shumë e madhe se bie me këmbë në tokë dhe ti vrapon. Nga ana tjetër mund të ndodh që ti nuk do mundesh kurrë, nëse nuk do punosh me veten tënde, që ti përmbushësh të gjithë kërkesat që ka kjo këpuca më e madhe, detyra më e lartë. Dhe ndodh që nga rreth 8-9 veta që futen në coaching me Elida në fillim, janë vetëm 3 ose 4 prej tyre që unë dua të vazhdoj punën. Tu është dhimbja më e madhe drasës pas koke. Ata që ngelen mrapa, pra ajo katëshe që ngelet mrapa, duhet marrë një vendim shumë të madh. Dhe vendimi është, unë dita bëj këtë gjën shumë mirë, këtë që më kërkohet si antar i stafit lart, por për shkak se unë nuk dua, po thjesht kam mësuar të di, dikush tjetër do të jetë midis meje dhe CEOs. Këta kalojnë një shkallë të dytë hierarkie. Dhe nuk bëhet fjalë për ndërtime burokracish, jo, bëhet fjalë që një herë në javë CEO do të merret drejt për drejt me ty për zhvillimin tënd, me qëllim që ju të ktheheni në partner biznesi bashkë. Ose do të merret me dikë tjetër, me cilin ti përpara ke qenë bashkë antar i një skuadre të lartë, dhe ti do takohesh me këtë person një herë në javë, mbasi ai ka dalë nga takimi me CEO-n. Kjo është një dhimbje shumë e madhe, miq, më besoni, sepse shikoj te shumë njerëz. Dhe çfarë ndodh është që aty mund njohësh shpeshherë karakterit e njerëzve. Këta persona që nuk janë përzgjedhur, në mënyrë të tillë brenda 24 orësh, kur i shikojnë që s'janë përzgjedhur, ti do shikosh ngjyrat e vërteta të karakterit të tyre. Ke llojin e njerëzve që me njëherë tërhiqen një parkoj dhe japin kohë vetes sepse goditja që kanë marrë shumë e madhe, tërhiqen dhe thonë, "Ok, çfarë duhet bëj?" dhe fillojnë bëjnë pazare me kokën e tyre. Mund të jetë momenti që duan to jump off the ship, të largohen nga kompania, por e kuptojnë që më mirë se sa janë atje, nuk do vënë në vend tjetër. Ka të tjerë që e marrin shumë seriozisht dhe vinë dhe thonë, "Shiko, unë kuptoj që nuk janë përzgjedhur. Më jepni edhe një mundësi tjetër." Këta janë grupi që unë dua. Ju e kuptoni që kur punon me 4 veta, është e njëjta gjë që punosh dhe me 8 veta. Por këta janë persona që thuan, unë dua të di, unë dua të bëhem drejtues. Ka dhe grupin tjetër, që në moment që janë larguar, bëhen persona të cilët janë shumë negativistë në kompani, dhe janë persona që në mënyrë të vazhdueshme bëhen dëmtues deri në pikën kur ne ulemi, flasim me ta dhe kuptojmë që gjuha që kanë përdorur shpeshherë është gjuha thashë themi, gjuha e nxjerrjes së fjalëve që normalisht nuk kishin nxjerr për bashkë punëtorët e tyre, për antarët e tjerë të stafit lart. Dhe kjo është një forcë karakteri që unë mendoj o e ke ose ke, dhe që sprovohet. Ka prej atyre që e kalojnë me nder këtë sprovë, që do thotë e kuptojnë që kanë bërë gabim, e kapin veten, kthehen, fillojnë prapë punojnë. Ka prej tyre të cilët me një kohë më të gjatë koha, në të cilën ti e ke hequr goditjen gjithë pas koke dhe thua, "Ok, duhet të vazhdoj përpara." Miq, fola vetëm për një nga efektet e drasës pas koke, që është një dosje e punës në çdo kompani që unë shkoj, një dosje pune e cila ka shumë instrumenta aty brenda, të cilat kanë qëllimin të rrisin produktivitetin përmes njerëzve në çdo kompani. Fola pak shkurt edhe për çfarë ndodh kur ti nuk përzgjidhesh për të vazhduar në fazën tjetër të rritjes. Dhe ose do zgjedhësh të shash gjithë dynjan, të bësh tashet e me xhiun, tashet e me xheshën, ose do zgjedhësh të thuash, unë jam këtu për të zhvilluar, më jepni një shans tjetër. Duke uruar gjithë bekimet e Perëndis. Miqësisht Elida.